deklarimin tim të mbrëmshëm, unë kam përdorur shprehjet edhe pro-amerikan, edhe pro-aziatik, por në kuptimin politik të fjalës. Kur kam thënë pro-amerikan, nuk kam menduar për Amerikën Latine, edhe kur kam thënë pro-aziatik, nuk kam menduar për Japonin. Ai teksti i mbrëmshëm ka kontekst. Dhe aty theksohet përpjekja e Serbisë që ta heq çështjen e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi nga Bashkimi Evropian dhe ta shpije tek Këshilli i Sigurimit të Organizatës Kombe të Bashkuara, ku dihet se antarët përhershëm janë dy vende nga Azia, Rusia dhe Kina. Këtë e kam pasur në mend, edhe këtë e thotë edhe konteksti i ati teksti. Në anën tjetër, Kosova jo vetëm që është vend evropiane, pro-amerikane, demokratik, mirë po Kosova po e shënon edhe trendin më të mirë rritës se sa gjitha shtetet e tjera. Ta zëm, nga 14 shtete të Evropës lindore që nuk janë në bashkimin evropian, sa i përket sundimit të ligjit, vetëm Gjorgjia është para Kosovës. Ne jemi të dytit. Janë 8 karakteristikat të ndryshme, Kosova është numër 2, Gjorgjia numër 1, tash e 2 vjetë është kështu. Dhe në anën tjetër, jemi të dytit në botë sa i përket përparimit. Unë besoj që nervoza në Beograd nuk ka të bëj vetëm me gjendjen në Kosovë. Dhe vetëm me faktin që ne po dëshmohemi se përkundër mosnjohjes nga Serbia po përparojmë, por edhe shkalla e këtij përparimi. Ta zëm në kornizën afat mesme të shpenzimeve të vitit 2020, parashihej që në vitin e ardhshëm të kemi 1.5 miliard euro të hyrat tatimore. Do t'i kemi 2.5 miliard euro të hyrat tatimore. 2/3 më shumë krahasuar me parashikimet e paraardhësit tim në verën e vitit 2020. Për vetëm 3 vite kemi për 2/3 ngritje në të hyrat tatimore sipas parashikimeve të paraardhësit tim. Në kornizën e fund mes me shpenzime, nga 1.5 miliard në 2.5 miliard. Këto janë të dhëna të cilat unë jam i bindur që e kanë nevrikosur shumë Beogradin zyrtar, dhe tash në njërën anë dëshiron destabilizim të rajonit, cënim të integritetit territorial të Kosovës, e në anën tjetër edhe minim të procesit të dialogut për normalizim të plot të marrëdhënieve. Ata dëshirojnë që nga Franca e Gjermania të shkojnë të Kina e Rusia. Pra, synimi i Beogradit është që nga Franca e Gjermania të shkohet të Kina e Rusia. Kjo është dhe kuptimi i qartë i postimit tim të brendshëm. Dhe këto e vërteton një fakt interesant, që kryeministri i Serbisë e zgjodhi Kinën që t'jap deklarata për kthimin e ushtrisë serbe në Kosovë. Nga Kina i dha këto deklarata. E Kina është antare e përhershme në Këshillin e Sigurimit, sepse Serbia është e interesuar që sa më shumë Kinën t'ja afroj Rusisë. Kina nuk ka bërë agresion, sikur Rusia në Ukrajinë. Por është interesi i Beogradit që Kinën t'ja afroj Rusisë dhe me këto dyja bashkë ta trajtojnë Këshillin e Sigurimit raportin me Kosovën. Vetëm një muaj e gjysmë pas invazionit rus edhe agresionit ushtarak në Ukrainë, 6 avion kinez transportues patën sjell sistemin e armatimit HQ-22. Vetëm një muaj e gjys më pas invazionit rus. Dhe tash kryeministri i Serbisë shkon në Kinë dhe prej atje flet për kthimin e ushtrisë serbe në Kosovë. Ju të nderuar gazetarë dini shumë mirë që vazhdimisht Serbia i fryente numrat e civilëve serb që duhet të kthehen në Kosovë. Vreni me kujdes çka po ndodh tani. Serbia nuk flet më për kthimin e civilëve serb, flet për kthimin e ushtrisë serbe. Dhe kjo është për shkak të militarizimit të atij shteti e të asaj shoqërie. Është një ndër shtetet me numrin më të madh të armëve për kohë banori.
është shteti me shkallën ndër më të lartat të bruto produktit vendor për ushtri dhe armate. Dhe tash ata nuk flasin më për kthim civilve, numrat e të cilëve i fryen indikuar. Flasin për kthim të ushtarëve, për kthim të ushtrisë së tyre. Për çështën e barikadave, unë